Mirëmëndjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në radio televizionin publik të Kosovës. Pas bastisjeve dhe arestimeve në zyrat e organizatës veteranve të luftës u shtrisë shqirimtarët Kosovës nga Ana e Euleksit, kanë reaguar zyrtartë të institucioneve të vendit dhe ata të partive politike. Presidenti vendit Ashim Thaci ka thënë se asnja i pandejur potencial nuk do t'i ikë drejtsis, prandaj nuk ka asnja arsye për ekspedita apo aksione spektakulare. Reagime rrëth arestimit të kryetarit dhe nën kryetarit të ovëllës UQK-s kanë adresuar edhe partit politike PDK AK e Nisma. Pas arrestimit nga zyra e prokurorit të specializuar, kryetari o vëdës UQK-s Jusni Gucati u transferua në objektin e paraburgimit të dhomave të specializuara në hagë. Në njoftim thuët se për të dyshuarin është lëshuar fletarest për vepra penale kunder administrimit të drejtsis për friksim të dëshmitarve, hakmarje dhe shkelje të fshestësis e procedurës të para në kodin penal të Kosovës. Përveç nga gjukata speciale, shumë shqiptar janë dënuar për krim e lufte edhe në Kosovë. Madje, nga misioni unë miku, së pari, pas taj e u dhe drejtsia vendore. Që nga vitin 1999 -19, dhe në vitin 2020 janë dënuar 35 shqiptar për krim e lufte, kurse vetëm 4 serb. Organizatat që i monitorojnë këto raste, këtë e, e vlerësojnë të papranueshme duke e quajtur dështim të Kosovës. Të regojke aty, ja bojke me dojë që i kanë Kjo është vetëm një pjesë e dëshmise ka drimu haremit për masakrën në krush të vogël. Këto rëfime a i dha tri her para gjykatës në Prizren, ku u gjykua Serbi Darko Tasic, i cili javë më par nga gjykata u dënua me 22 vjetë burgim. Banorët thonë se Serbin Tasic e kam par duke djegur ku foma për së gjalli, për derisa vendimin e gjykatës e cilësojnë qesharak. Për kështë më i kanë pru të drini që të i kanë në kamion, i kanë fut flakën në kamionit, dhe kanë kallë me gjenazë, me shka ka pas, ka pas edhe viktimat gjalla aty. Këtu o me përkim për 7 vitesh, për vefën penale... Edhe pse jo me vendim të prerë, Darko Tasic është një nga serbët e pakët që është dënuar për krime lufte në Kosovë. Nga tetori i vitit 1999 deri në qershorin e vitit 2020, nga gjyqtar vendore ndërkomtar që kanë vepruar në Kosovë, për krime lufte janë dënuar plot 35 shqiptar, vetëm 4 serb dhe një malazez. Nga unë në periudhen 2000-2008 janë ngritur 19 atakuzën dhe i shqiptarve, 3 ndaj serbëve dhe 1 ndaj malazezve. Nga eu si në vitet 2009-2018 janë akuzuar 39 shqiptar, një mbëdhjet serb dhe një malazez. Që nga vitit 2016 Prokuroria Speciale e Kosovës kanë rritur një mbëdhjet aktakuza për krime ljufte, prej të cilave vetëm një person është dënuar me vendim të prerë. Këto statistika janë dzirë nga Instituti Kosovës për Drejtësi, të cilët thonë se Unmiku, Euleksi dhe institucionet e Drejtësis vendore kanë dështua në e krimeve të luftës në trajtimin e krimeve të luftës për mes mosveprimit, Republika e Kosovës po thuj se si i kam njësut gjitha krimet e luftës. Dëshmitarët e tilë kanë qenë në Kosovë, nuk kanë qenë dikun jashtë dhe kanë mundur të trajtojnë këto rostë shumë letë. Mirë po të njetit janë njëruar vazhdimisht dhe gjitha ditë më ti për vështirësot edhe, edhe këj kë proces. Në vitin 2015 në kuadrë të prokuroris është kryuar edhe Departamenti për krime lufte. RTK ka kërkuar nga Prokuroria Speciale një përgjigje në lidhje me trajtimin e krimeve të luftës, por ata kanë zgjedhur të heshtin. Në rreth 400 masakra në zonat të ndryshme në Kosovë, forca cerbe logaritet i kënë vrarën bi 13.000 shqiptar, kanë dhunuar rreth 20.000 gra, kurse të shdukur logaritën bi 1.600 persona. Bashdoj me lajme të tjera. Takimi para par për të hënën mes Kryeministrit të Kosovës Avdulahoti dhe Presidentit të Servis Aleksandar Vucic është Shtyr. Këtë ka bërë të ditur në përmjet Twitterit i dërguar i posas qëmi Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak, ku si pas ti shka ku i kujdesit lidhur me COVID-19, takimi në kuadr të dialogu të i saktuar për të hënën do të shtyhet. Qeveria e Kosovës ka nëzirë vendim lidur me masat parandaluese të pandemis që ka shkaktuar koronavirusi pas propozimit të Ministrisë të Shëndecis. Gjatë mbledjes u vendos, heqja e kufizimit të lëvizjes, gastronomisis gjatët orari dheri në orën 23.30 minuta, lejohën aktivitetet sportive me masat të caktuara, lejohën aktivitetet kulturore, teatrot, kinot me masat të caktuara. Masat tjera janë edhe që të gjithë qytetarët e huaj që do të vinë nga vendet me risk të lartë, duhet të dëshmojnë në përmjet testit se nuk janë të infektuar me COVID-19. Qytetarve po ashtu dhe johot pjesmarja në ceremonit dhe veprimtarit fetare. Matja temperaturës është obliguashme për të gjitha që hynë objekte publike dhe private. E si pas Institutit Komtar të Shëndecis Publike, gjatë 24 orve të fundit, një person ka unë burbeten me COVID-19. Një kosishtë 26 raste janë konfirmuar pozitive, ndërsa janë shëruar edhe 101 pacient. Numri rasteve aktive në vendin tonë të është 1674. Të nderuar shikuesisht e kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve, ne takoemi sërish në orën nënd bashkë miru pafshim.